Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë Ivica Dačić ka shprehur frikën se komuniteti ndërkombëtar do të dalë me ndonjë zgjidhje kompromisi në mënyrë që Kosova përfundimisht të pranohet në Këshillin e Evropës, edhe pa e themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Dačić megjithatë tha se ndërkombëtarët aktualisht po i bëjnë presion kryeministit të Kosovës Albin Kurti për asociacionin. Ka presion ndaj Kurtit që ta bëjë, siç thotë atë figurativisht, duke përdorur një term që nuk do të thotë asgjë, një hap të pakthyeshëm drejt formimit të asociacionit, dhe cili do të ishte një hap i pakthyeshëm. E po kjo është tani pyetja $1 milion, tha Dačić për RTV Prva. Ai tha se Kosova në këtë rast mund t'i dërgojë gjykatës kushtetuese draft statutin e asociacionit. As nuk e di se çfarë është hapi i madh në këtë, sepse gjykata kushtetuese mund të thotë kur të ketë mbaruar gjithçka se nuk e pranon. Pra këtu nuk ka asnjë garanci që dikush do të thotë mirë, ne kemi pranuar statutin, pra le të vazhdojmë, tha Dačić. Ai kujtoi se vota e 31 vendeve europiane është e nevojshme që Kosova të bëhet anëtare e Këshillit të Evropës, dhe se nëse Italia, Franca dhe Gjermania kanë disa rezerva para votimit, Kosova s'do të kishte asnjë shans.